Unë nuk kam certifikuar asnjë gjë. Po. Unë merrem në një farë mase me shëndetin. Po. Merrem me shëndetin tim. Jam qytetar. Po. Shëndetin tim. Po. Sepse ma kishin marrë peng. Dakord. Dhe më kanë dhe kanë marrë të gjithëve. Sepse këtë mjekësi kemi mbarëbotërore. Kishim ne dhe para se të hynte kjo mjekësi, që ka hyrë në 1920-ën, mjekësia alopatike, bota kishte mjekësi, zotëri. Tani, nuk është kjo Dakord, tema. mo, Më kupton? Po, kthehet Tani, pak e tema, unë po. mora shëndetin tim në duart e mia. Po. Tani, familjes time, Po. rrethit tim, Do bësh doktor ti tani? jo, s'ka njeri të bëhet Ja do doktor. ta godasi me fjalët e tij, do këtu do Jo, të- absolutisht. Ta dëgjojmë, Tani, pastaj. Po. benefitet që unë kam marrë, Po? mund t'i promovoj, Po? ose t'i tregoj, Si doktor popullor. ose jo si doktor, s'ka lidhje, si njeri, si qytetar. Pse duhet t'i vëm emër, s'e kuptova. Po këta njerëz Në rast se kthehen si njerëzit po hyni, mo. mbështohen, pastaj Po këta ndjekin- njerëz kthehen në si rast se përfaqësues nuk të është fajim. Zotit në tokë, more zotrit, lutem Nuk tani. është, nuk është fajim, ju.